Presidenti francez Emmanuel Macron e ka cilësuar sum terrorist islamik, ngjarjen që tronditi Parisin veri perëndimor pas ditën e së premtes. Viktima e sulit me thik, një mësues, mësuesi ka shfaqur imazhe kontroverse të profetit Muhammed nxënësve të tij, që ka nxitur agresorin të kryente vrasja. Sipas raportimeve nga ngjarja, agresori ka thërritur, Allahu është i madh dhe më pas ka sulmuar shënjestrën e tij. Pas kësaj, ai është përpjekur të largohet nga skena e krimit, por forcat policore ndërhyjnë në kohë duke neutralizuar agresorin. Deri më tani, autoritetet nuk kanë bërë publike të dhëna personale të tij. Për sa I përket viktimës, mediat franceze raportojnë se bëhet fjalë për një mësues të historisë dhe gjeografisë. Kujtojmë se një gjyq është në zhvillim në Paris pas sulmit islamik në revistën satirike Charlie Hebdo në vitin 2015. Vetëm 3 javë më parë, një person sulmoi dhe plagosi 2 persona në ish zyrat e kësaj reviste.